Tërë kushtimin rikthehemi pas pak, Florina vazhdon gatimin e saj, derisa ne flasim për një dekadë bamirësie bashkë me Alil Kastratin, i cili është në studion tonë. Kënaqësi që ju kemi, faleminderit që jeni bashkë me ne këtë pasdite. Faleminderit për ftesë. Lumi dhe Delina do të na shoqërojnë gjatë krejt kësaj bisede. Jemi në muajin e Ramazanit, muaj i solidarizimit, e kush më shumë se sa Alil Kastrati solidarizohet me krejt popullin tonë, i cili përveç shujtave të pafund me cilat i shpërndoan, i ka bërë me qindra njerëz me shtëpi. Realisht është diçka tepër e madhe që të fitosh po kaq shumë besim ndaj gjithë këtyre njerëzve të cilët donojnë në kauzat e juaja. Si është kriju krit ky besim? Sa vështirë është me kriju një besim të tillë që gjithë këta njerëz pa hezitim të dërgojnë ndihmat e tyre në adresën e jetimëve të Ballkanit? Nuk e kemi pas letë fare. Në çdo fillim është e vështirë. Edhe sot e kësaj dite ndalemi dhe shikojmë njëri tjetrin si ka mundësi me ardhë në këtë ditë. Megjithatë, është një shenjë shumë e mirë, si popull kemi qenë shumë human. Ndoshta ka mungu diçka shumë serioze, shumë transparente. Dhe megjithatë, prapë po them, unë s'e kam besu kur që do të vim në këtë ditë që ta përmbyllim një vit me 400 shtëpi. 400 shtëpi të dhuara. Ama këto e bëjnë shqiptarët. Gjatë 2019-ës? 2019. Po 2020-ën? Ne veç që mundi Ramazanit e kemi dhe 100. 100 shtëpi. Shtëpi dhe banesa. Banesa në muajin e Ramazanit. Kanë ngel edhe 10 për nesra dhe pas nesra. Wow, është e mrekullueshme me po një rezultat të tillë, po si ndiheni ju vetë kur e bëni një gjest të tillë? Për para, hekshëm shumë për me arritë me finalizu një gëzim të një familje, sidomos një shtëpi apo një banesë. Shkonte me mujë dhe isa arritëshëm për me finalizu. Dhe mas finalizimit me të vërtet ishte jashtë zakonisht mirë. Po edhe sot që ne brenda një muaj i dhurojmë 100 palqelë sa ndjenjet janë të njëjta. Sepse imuni zbohesh asnjëherë, nuk ke të bësh me një histori gjithmonë. Çdo ditë ki halle derte të ndryshme dhe të reja. Çdo ditë familje të reja, çdo ditë ngrohje dhe përqafime që me të vërtet ushqejnë shpirtin, t'jepin motiv për punë, kështu që ndjenjat janë shumë të mëdha, që për neve janë ushqim, e gjithmonë jemi të rritur për to. Po këta muaj, kur e kemi pa që qytetarët janë izolu, edhe kur e ke pa sloganin rrinë shpi, çfarë ndjenje ka qenë kur e din që faljush dikush është të nejtë me një shpi të mirë fillë, një shpi të hajë, që i plesën të kushtë? Ne jemi veç një urë lidhëse. Meritor, mirë njohje, respekt, nder, falenderim gjithë shqiptarëve këtu që janë. Është djerë se shkafshat e tyre. Ne ju jemi mirë njohës atyne dhe falenderojmë Zotin që ne bëri neve shkaktarë që atë urën lidhëse mes vullnet mirëve dhe nevojtarëve. Edhe me të vërtet është ndjenjë e mirë. Edhe pse arrini në shpi, e nesë kemi nejta si ditë heqë. Këtë kohën këtë qenë jashtë, po kush janë personat që mësë shumë të dhurojnë drejtë organizatës ju, janë vendasit apo bashkombasit tonë në për botë kudë? Jetimet e Ballkanit është çdo ditë duke u ngjitë lartë e më lartë, dhe prej ditës themelimit e deri sot nuk ka pranuar fondet huja përveç se shqiptare. Edhe deri vjetë ndoshta kanë qenë 50-50, tash mërgata ka rritë. Po ne edhe po rritemi, kështu që kemi hapë edhe degën e shoqatës në Gjermani, kemi hapë edhe degën e shoqatës në Zvicër, jemi gati për të hapër në Londër, Angli, kështu që po zgjerohemi si me degë, me përfaqësues tonë. Pastaj mërgata gjithmonë e ka tregu vetën, si para lufte, gjatë lufte, mas lufte, ka me kalzu prapë, shala Zoti kur si hu. Është interesant që është nuk mërziten, pa marë parasysh se sot kritikum janë shpesh në vendin tonë, ata e vazhdojnë ndimën. Shumë e vërtet, ata e vazhdojnë edhe kanë për me vazhdu. Është një trup, një pjesë trupi ty në kanë këtu, edhe
do të vazhdojnë gjithmonë. Nuk mundën më nda. Si shkoj muaj Ramazani, sepse keni shpërndar iftare, e përmenda, se ndoshta po duken të vogla, krahas me shtëpit, kur po i përmendim, po nuk është as pak e vogël që ti ngopësh të uriturit. E para, nuk është hiç kollaja gjërushëm e nejt të në kohën duke gatu dhe ti përgadisish nimi shujta, e pas iftarit, ndoshta dej 2-3 orë para syfyrit du të përgadisish pako, që du të dhurosh nesër familjeve nevojtare. Ka qenë një muaj shumë i ngjeshur për neve, është muaj i parë që na kemi marrë përsi për nimi shujta me i dhuru çdo natë, zakonisht edhe në Ramazan e tjera, po edhe tan vitet, në Prizren kemi 310 shujta në ditë që 10 vite. Kësaj radhe Ramazanin kemi sartu me nimi shujta. Është sakrificë pak, është mundim, është lodhje, po me gjithatë është shpërblim. Nëse s'ka lodhje, s'ka shpërblim. Ne shpresojmë të gjemë shpërblimin të i madhe Zotë. Sa persona punoni për krejt këto pas e nimi shujta? 15. 15 persona? Jo, veç për shujta. 15 persona janë shujtat, 15 persona që ata janë me pako shimore, shpija, banesa. Pra jeni një ekip ko gjaj vogël në krasje me ndimën, sepse gjithë ne mendonim që jeni një ekip shumë maj madhë. Ja, jo, 15 jemi, me gjitha ta shka 2-3 veta, gjithë mund vinë vullnetarë, në ndihmojnë, 15 jemi ata të stafit. Cilët e bëni këtë punë? Po, veç e tha që fillimi ka qeni vështire dhe ndjenjat pozitive janë të njëta. A ka pas në një herë në një ndjenjë negative ose kur keni mendu që nuk keni bërë mjaftushëm ose në një rast pra që jeni ndjerë pak më keq? Jo, në një herë e hajmë vetën kur sën arrim të ndimojmë ndoj familjes që nuk është ndorë tonë ajo ndime. Shembull, ka familje që ti e din që ja bën shtëpinë, po nuk është ndorë në tonë shërimi fëmijës ti. Edhe ngel pak një breng në shpirt. Por kisha desh për kërështë në bëjë këto, janë institucionët përgjese që i dhashtë me siguru mirëqenjen e qytetarëve. Prandaj a shpresoni që bëmirësia juaj me shërbyer si zgjemi vetdijes së tyne që me siguru që atë mirëqenje. Po, mendoj që po, ne kohën e fundit veç kemi nisur bashkëpunimet me gjitha komunat në Kosovë dhe jo vetëm komunat, po edhe shumë njerëz tjerë kanë nisë hapat e bëmirësis duke u marë shembol edhe i shalas në alën kura dhe edhe shtohen. Ne ja kemi bërsh këti veni jo vetëm politika, po se cili individ me dhonë kontributin e vetë, pse jo nëse ka mundësi me harnu dikun ku ka nevoj me harnu, se cili ka bërsh. Unë mendoj që komunat, politika, shteti ka pa kanë djesë shumë ku shokon edhe me neve në aksione, edhe sidomos tash në kohën e pandemis ne pevrejmë edhe mes lajmeve që shumë komuna kanë marrë iniciativa me bizneset e tyre bashkë për me dalë ndim poplet, e kjo është shumë e mirë. Për mundë lidh me pyetjen e lumit, ju e bëni një akt mrekullueshëm të dhurimit të shtëpisë, por gjithçka nuk përfundon aty sepse jeta brenda shtëpisë edhe më tutje mund të jetë e varfër dhe pa ushqime. Jeni në kontakt me familjet që i dhuroni shtëpi për më tutje dhe ju ktheheni kohë pas kohë familjeve të cilët i keni bërë me kulm? Po, ka familje që ne edhe pse i kemi bërë me kulm, akoma i mbajmë me pak ushqimore. Familje që s'janë të afë për punë, ose kanë në karroca. Familje që kërë familjari është i afë për punë, kemë mardhonjet mira me biznesi, mundohemi me punësu. Nëse familje që është bo me strehim, ka fmi bonjak jetima, atëherë ju lidhim pagë mujore për fmi. Nuk përfundon krejt me dhurimin e qelsa, sepse tulla si tullë nuk hahat. Prapë si prapë? Jeta prapë vazhdonë. Po ka dhe prej atyre cilë ne i kemi strehu para disa vitev, e sot i kemi donatorë. Wow! Para me ndo, ka ndryshu ka që shumë jetë atyre. Ka ndryshu.
Lume? Po, e këtu kisha desh të pak mundër lidh, ka të tillë që kur i shohin videot tuaja, pamjet e ndihmave, inspirohen edhe ju bashkohen an iniciativës tuaj. Por ka edhe nga ata që ju kanë kritikuar pse i bëni publike këto pamje. Si e komentoni këtë? Ne kemi një përvojë edhe me video dhe pa video. Nëse nuk do të ishin publikimi e këtyre videove, kur nuk do të kishim arritë këtu ku jemi. Kur? E tha me plot përgjësin më të madhe. Edhe video tona ne ju jepim një skenar, një minutaj shumë të shkurt, veç me ju të regu se qysh ishin edhe ku përshkojnë, mbi gjitha amanetin atyre që na kanë dhonë neve donacionet e tyre se ku ka përfundu. Po ne nuk bojmë skenare. Çdo sen është live. Ne nuk e detyrojmë familjarin një nisja kaj, jeshko me rëpak një kanoqe, jeshko... Ne e bojmë çdo sen live. Edhe mundohu me nxjerë një emocion sa do i shkurt. Ka shumë gjëra që na nuk i publikojmë kamera. E ato kem qef më na u publiku nesër kër do dalim para Zotit. Ka shumë punë që na i bojmë që si qesim kamera. E është në ndim të nevojtarve. Kër e marrim, e kem gjetë plakun vetë, veç vetë, pa kërkan. E marrim e lajmë, e shpërlajmë, nuk gërditimi, pa dorëza, se këmijin e vogël. Ato s'kam nevoj me qitu në kamera me thonë që stafi jetima të Balkanit, qka jenë të i bo. Kër të bartë amanetin tënd edhe donatorve, unë jam i obligu me kalzu se ku ka shku. Zatëm, kjo në ka përru në që ditë ku jem, duke ditë se cili donatorë më sharoj janë shumë, nuk është pak, janë shumë. Ndoshta mi 40.000 njerës dhe i tash kanë ndhuru të jetimat e Balkanit, 40.000 shqiptarë. Ama nuk ka hala asë një medal me thone e qova, po se di ku përfundoj. Për këtë rast, na e bojmë publik edhe i bojmë videot. Pastaj pse ju me anë të videos janë zbut shumë zemrë. Janë shumë emocionuse. Besoni që na une ndoshta është numri madhë i shpijave dhe i banesa. Kër shkojmë në shëqat, njës montaje, ja plasim vajt edhe na prapë. Po reagimet e shohim në video, pra edhe janë emocionuse dhe për një, po a kënë do një rast specifik ose ndë një moment ose person caktum që t'ka kriju mas shumë të emocione, pra? Ka shumë, se dhe numri është shumë i malë, ka shumë. Unë e thash edhe pak më herët, mërzitemi kur e dim që, okej, që kjo shkam barët për i me, po ja jepi, po që tjetërën së unë ja jepi. Shumë frike kemi dhonë një shtëpi, ai fëmiu 7 vjeçar ka qenë me oksigen edhe është lidhë një histori edhe donatorit. Donatori ka vdek djali 24-5 vjeçar, ka lanë që ato të holat, kjo ka dash me gjithë një familje me ndimu me të holat e djalit vetë që i ka vdek. E ndërtoj këtë shpinë edhe pas një muje shku më vërrim në këti djalit tjetër. Janë momente kur ti ajësën pëllëte, ti a këdhon lajmin për bojnë shme shpi, aje nëzirë fjallën të të falimderit. Në qatë gjendje, i lodhur, të lujt me shpirt, edhe pasaj të marrë shpjesë në vërrimin e ti, janë skena që ti, kur shkojsh mramje në shpi, ndoshtë të parafetirohen. Ka shumë fjallë që na i thoi neve, që na i jetoj me to. Ndaj herë, ullësh me hangër bukës të hatë dhe buka. Ndaj herë, do shta qetësosh edhe ma mirë ki nëj mërzi, nëj siklet, nëj dertë familjarë, e kujton një rasë shumë të ronë dhe thushuj se mirë, elhamdullat, petë ka përcimnë. Po du me më dërlidhë me jetimat e Balkanit, pëse jetimat, përshka këtë vendit të tyre në fejni sljame, e kini përzgjedhë që jetimat i përzgjedhë një si pikën kryesore të ndimave të oja? Po, jetimi ndash edhe në fejnë islame, ndash edhe në fejnë krishtere, ndash edhe të shqiptarë, ndash edhe gjdo kënd, është jetim, pa ngrotësin që veç shpirët jenë djenë. Pasaj jetim, kemë rritë edhe vetëna.
Unë kam vllahun e Evram dhe ka lënë 3 fëmijë. Jetimi është mana shumë e madhe. Jetimat gjithmonë qëllimi ka qenë që t'jenë primar, që dalim në dim. Pastaj jetimat e Ballkanit ka qenë që na t'i përfshim krejt shqiptarët që janë në Ballkan. Edhe kemi arrit me dëpërtu në krejt toka tona, ku janë toka shqiptare. Mm-hmm. Me ju ndimu kemi bo shpia, kemi dhonë banesa, kemi ndimu jetima, pak mujore t'jetima, dhe kështu më rrallë. Qka do të bëni për Bajram? Gjithë këto ndima e keni dhënë për muajin e Ramazanit, ko është fest, apo do të festoni, apo do të jeni prapë se prapë në ndimën e të tjerëve? Pandemi zguzojna me festu. Me festu. Në shtëpin tuaj. Na guzojna kena tre banesa me i dhuru. Ditën e Bajramit, e? Ditën e Bajramit, e natën e Bajramit janë 500 familje që do të ndimohen me pako shimura. Prej fillimit pandemis, e dej tash, janë afërsisht dikun 11,000 familje me pak ushqimore që janë ndihmuar. A keni shumë telefonata? Ju telefonojnë shumë njerëz, qoftë për të çuar ndihmë, qoftë për të marrë ndihmë nga ju? Shumë. Si kompletoni një ditë tillë, sa i mungoni familjes tuaj kur ju jeni gat familjeve tjera? Mungesa në familje është e madhe. Megjithatë edhe pjesa edhe bashkëshortja e mia, familja e mirë edhe ata me humanitarë, që është humanitare, kemë djallin autik, mm-hmm. edhe ka një shëqat autizmi që mirën me shëqat. Me gjithë atë e gjemë prapë kohën, uaj si nuk më lenë pa më pabile një herë në ditaj nuk mundet me nejtë. Telefonatët e shëqatës me konë 24 orë me neve ti, a është me dhonë, a është me lypë, është kur gjës janë call center. Bashtë kërkesa dhe ishte mundarë, si pasu e pandemis, po parashirë një krizë e madhe ekonomike, me ndonë nëse do të ashtoj kjo numërin e atyre që do të rakasë në dyrë tuaja, dhe nëse po jeni të gatshëm, me ndonë nëse keni kapacitete që të ndimoni gjitha ta. Une një herë lusë Zotin që kjo situatë e kalën sa më shpejt. Edhe sa më letë. Ne në fillimin e pandemisë menduam që patëm një lloj frike edhe na, se ardhë pa prit, pa kujtu, rezervat ishin vogla, kërkesat nisën. Tjenë shumë të mëdha. Po, dhe ishte një lloj paniku, sidomos për mill. Me gjithë thatë, njerëz të vullnetit mirë s'na lanë keq, edhe u furnizum shumë mirë. E tash, ne veç kemi njësë më përgadit me atë kapacitet që kemë, eventualisht nëse ka kërkesa, depo tona duhet jenë mirat, mbushura. Isha Allah nuk ka kërkesa. Unë e lusë Zotin që Alen Kastrati edhe gjdo shëqat humanitarët këtë punë ma pak. Gjendja sociale e poplit e isha Allah përmirësohet. Knaci që ju patëm, zotri Alil, faleminderit për kohën, jeni edhe duke agjëru dhe duke ju ndihmu të tjerëve, kështu që vetëse ju kemi shtu lodhje në këtë ditë, por besoj që intervista me ju gjithmonë motivon shumë njerëz, kështu që plus në prag të Bajramit, shpresoj që sa më shumë njerëz të marrin një shembull të tillë kur një person arrin gjithë këto ndihmë, secili prej nesh mund të arrim të bëjmë nga pak. Knaci që të patëm në studio. Faleminderit shumë, zotri Rujt. Edhe juve gjithashtu, ku apo reklama, rikthehemi pas pak me pjesën e dytë.